Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument në TVM2 dhe TVM2 sat. Pas samitit të Sofjes dhe bisedimeve të zhvilluara në New York dhe Bruxelles, zgjidhja e çështjes së kontestit të emrit midis Maqedonisë dhe Greqisë, sipas të gjitha paralajmërimeve, po hyn në fazën përfundimtare të zgjidhjes së saj. Ministri i jashtëm grek Kocias, pas përfundimit të takimit me homologun e tij Maqedonas Dimitrov, ka deklaruar se çështja e emrit, zgjidhja e saj, tani më është në duart e dy kryeministrave të dyja vendeve, Zaev dhe Tsipras. Zaev dhe Tsipras pritet që deri në fund të kësaj jave të zhvillojnë edhe një bisedë telefonike, me të cilën përfundimisht do të formësohet korniza ku do të gjendet zgjidhja e përfundimtare e çështjes së emrit. Prespa është vendi më i përfolur si vend takim i mundshëm i dy kryeministrave të Greqisë dhe Maqedonisë, ku do të finalizohet marrëveshja e çështjes së emrit. Brukseli, Berlini dhe Washingtoni në vazhdimsi po dërgojnë mesazhe inkurajuese për të shfrytzuar ky rast historik për arritjen e një marrëveshje për çështjen e emrit që do të ishte e pranishme për të dyja palët. Arritja eventuale e ndonjë marrëveshje për emrin fillimisht Maqedonisë do t'i mundësonte marrjen e datës për fillimin e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian dhe ftesë për antarësim në NATO. Për situatën e gjithëmbashme politike, në këtë fazë të bisedimeve dhe të finalizimit të zgjidhjes së çështjes së emrit, në argument do të bashkëbisedoj me mysafirët e mi të ftuar, profesorët universitar Hasan Jashari dhe Shpëtim Latifi. Mysafirë të nderuar, mirë se erdhët në argument. Zotri Hasan, nëse samiti i Sofjes ishte premtues sa i përket zgjidhjes së çështjes së emrit, bisedimet në New York hodhen si një hije në këto bisedime, sikurse u humb ekuilibri i bisedimeve. Pse po ndodhin këto amplituda në këtë periudhë të zhvillimit të negociatave? Është kjo edhe një mesazh se bisedimet kanë ardhur në përfundim? Sa i përket çështjes së emrit në mes Maqedonisë dhe Greqisë, kjo është një rast unik në të drejtën ndërkombëtare, duke marrë parasysh faktin se konfliktet në mes shteteve kanë qenë për herë për territor, për zotrimin e hapësirës së detit, për zotrimin e pikave që kanë qenë me nivel të lartë, do të thonë strategjik, dhe asnjëherë nuk kanë qenë për çështjet e emrit. Mirë po, ki problem, si duket, ka një dimenzion të vetë edhe historik, edhe etnik, edhe ashtu të themi geografik, edhe ka krijuar një numër të madh reperkusionesh edhe ka ndikuar drejt për së drejti në marrëdhëniet ndërkombëtare, edhe në punën edhe aktivitetet e kombeve, organizatës botërore të kombeve të bashkuara, edhe në punën dhe aktivitetet e vendeve balkanike sidomos, por edhe të Unionit Evropian, por edhe të ashtu të themi të organizmeve të tjerë ndërkombëtar, siç është rasti me konferencën ndërkombëtare në të cilët kemi zënka për çështjet e emrit. Ani që ne dim se Kombet e Bashkuara ka një rezolut, ka një marrëveshje ashtu të themi, e cila nuk është e favorshme për Maqedoninë. Nëse marim tash më realisht, mund të themi lirëshëm pra pa filozofema se kjo është një pun idiotësh, edhe në këtë rast do të jem pak i ashpër, idiot janë greket në këtë situatë, duke marë parasysh faktin se nuk kanë asë një fartë drejte, dhe me thanë që të përzihen deri në atë shkallë, dhe me thanë që të ndikojnë deri në atë masë, do të thonë të kenë trysni, të bëjnë shtrëngesa, duke prekur çështjet e identitetit, duke prekur çështjet e gjuhës. Pra është një, ashtu të themi, disa sentimente që janë jashtëzakonisht të ndihshme për çdo politikan, jo vetëm për këtë garnitur këtu politike që është tash në Maqedoni, por edhe për garniturat e më të qeshme. E tashë, Sofja është natyrisht se është ndihmës, natyrisht se është ajo si era në anijen me vela. Mirëpo, pozicionet e grekëve, e qeverisë greke dhe të vetë shtetit grek, duke marrë parasysh se ato janë prej mase 3 dekada janë në Unionin Evropian, edhe si vend ashtu me strategjik në
Grikën e Bosforit, atje me Zeun e kontrollojnë. U jep atyre një ashtu të themi një potencial që masa kritike që është ndaj atyre të zbutet një farforme. Por gjithsesi se duhet të gjinde zgjidhja. Tash zgjidhja do të jetë një marrëveshje e cila nuk do ta shpall fitimtar asnjëri. Nuk duhet së paku ta shpall fitimtar asnjëri, por të jetë racionale dhe pranueshme për të dipalit. Zotri Shpëtim, ashtu dhe si të ceka, pas New Yorkut, takimi Bruxellit ishte pak ma frytëdhënës, se është në sipërfaqe, po del një zgjidhje e pranueshme. Ministri jashtëm grek Kocias tha se ky është dhe takimi i fundit i këtij formati në nivel të ministrave të punëve të jashtme dhe se tani më e tutje për çështën e emrit do të flitet në nivel në një format më të lartë ekzistues në nivelin e kryeministrave të dyja vendeve. Jep kjo një shpresë se së shpejti mund të ketë diçka të re? Po në takimin e New Yorkut dhe tani këtë fundit dhe gjithë në fakt takimet të cilat u ban vitin e fundit nga qeveria e re në Maqedoni, i shoh në një kontinuitet të cilët takime i kontribuan zgjidhjes së kontestit të emrit dhe mendoj që tani kjo zgjidhje veç më po shifet. Takimi i djeshëm duket si më frytëdhënës për shkak se palët, respektivisht ministrat e punëve të jashtme dolën me një kumtes ose me një rezultat duke thënë se punën e cila u takoi atyre si ministrat punëve të jashtme e kanë futur në një kornizë dhe ka një pajtushmëri për një kornizë pa e konkretizuar saktë se cilat janë ato predispozitat e marrëveshjes. Dhe tani u lihet hapësir grupeve teknike dhe juridike të kryjnë çështjet e tyre para se njëta marrëveshje të shkojnë në nivel të kryeministrave, e cila pastaj duhet të shkojnë në parlament të votohet, dhe sipas gjitha gjasave në të dy shtetet, diku në vjesht, do të ketë dhe referendum për këtë marrëveshje. Ky kontinuitet në fakt erdhë me ndryshimin e qeverisë në Maqedoni dhe me ndryshimin e klimës politike, do të thotë bile në të dy shtetet, edhe me qeverinë Cipras në Greqi, një gatishmëri cilën ne më herët nuk e kishim parë. 27 vite sa ekziston kontesti i emrit dhe problemi me emrin e Maqedonisë nuk ka qenë asnjëherë në këtë nivel dhe në këtë fazë përfundimtare. Tani unë besoj si gjithë opinioni, edhe publik, po edhe ato që janë më të udhëzuar në çështjet, nëse deri para disa muajsh gjasat ishin diku 50-50, se i kishte një gatishmëri politike, po megjithatë kontesti është shumë kompleks dhe problemi i çështjes së emrit jo rastësisht kaq kohë të gjatë nuk zgjidhet. Tani sikur peshorja anon në anën e optimizmit. Kjo do të kishte qenë mirë para se gjithash do të thoja për gjithë ato gjeneratat e reja të cilët ende deri në këtë moment kishin vendosur të ngelin në Maqedoni, ai bastioni i fundit do të thoja, pas gjithë aty në mirave qytetarëve të cilët në mungesë të perspektivës dhe në mungesë të perspektivës para se gjithash të servuar nga klasat politike në Maqedoni, sollen në një krizë qytetarin e rëndomt. Dhe çështja e emrit nuk është vetëm çështje teknike e emrit, por është çështje politike, është çështje ekonomike, është çështje sociale dhe është çështje sigurisë, para se gjithash. Dhe arkitektura vetë e organizatës NATO edhe Unionit Evropian nuk lejon që shtetet e Ballkanit Perëndimor të mos jenë pjesë e një aliancë të atill dhe një bashkësie dhe një unioni si politik, ashtu edhe ekonomik evropian. Prandaj mendoj që kontribut shumë të madh krahas shteteve të bashkuara të Amerikës në këtë proces, kohën e fundit dhanë edhe nga qeveria gjermane, po edhe qeveritë fqinje, duke përfshirë edhe Bullgarinë edhe Shqipërinë, jo rastësisht samiti i fundit i
Unionit Evropian në Bullgari, ku Bullgaria është kryesuese e Unionit Evropian, dhe samiti i ardhshëm me 28 dhe 29 qershor, që pritet të jetë në Bruxelles, në agendën e këtij samiti ende nuk është futur çështja e Maqedonisë, megjithatë nuk është për shkak se ende nuk është kumtuar zgjidhja e problemit të emrit. Mirë po, po ndodh ajo që besohet që do të ndodh, për shkak se unë nuk besoj që gjë janë marrë vesh ministrat e punëve të jashtme dhe nuk do të mirën vesh dy ditët e ardhshme kryeministrat e dy shteteve. Kjo është një paket i cili në parim janë pajtu palët para do kohësh, ndoshta do të thoja një kohë shkurt pas formimit të qeverisë në Maqedoni, dhe ajo është edhe gjithë premtimi cilin kjo qeveri e ka dhanë dhe gjithë premtimi cilin populli i Maqedonisë, po do të thoja dhe i Greqisë, e pretë. Kështu që pas të këtë qërat qështjet teknike që pasojnë, janë qështje organizimit, si që përmendët me siguri, do të ketë një takim, mund të jetë edhe në presp, mes dy kryeministrave, pas të cilit të dy vendime do të shkojnë, do të thonë vendimi do të shkojnë në të dy shtetet në parlament. Kjo do të ratifikimi, me siguri do të bëhet pas referendumit, tani do të shkojë si marrëveshje mes dy shteteve, pas të cilës marrëveshje edhe Unioni Evropian, edhe NATO-ja, duhet t'i hapë dyert e veta për Maqedoninë, me ata që, si që përmendët, do të jepet data për fillimin e negociatave, që do të thotë, do të na pres një proces jashtëzakonisht i gjatë i negociatave, si që e kalojnë, e kanë kalu gjithë shtetet, si që e kalojnë tani Mali, Zi dhe Serbia, po ashtu, në afat shumë atë shpejt, brenda vitit do të antarsohet Maqedonia në NATO, dhe me këtë konsolidohet definitivisht çështja e shtetësisë, çështja e sigurisë, çështja e perspektivave evropiane para së gjithash, sepse një mungesë e ndikimit evropian në Maqedoni dhe integrimit të Maqedonisë në Unionin Evropian nuk do të kalojë pa hapjen e dyerve ndaj ndikimeve të huaja dhe rreziqeve të huaja, vitin e kaluar dhe vitin aktual, shumë më të pranishme në Maqedoni, para së gjithash nga oponentët kryesor të zgjerimit të NATO-s, janë Rusia, përmes satelitëve edhe në Ballkan. Profesor, gjithnjë nga opinion po përmendet arritja e një kornize të përbashkët midis ministrave të punëve të jashtme të Greqisë dhe Maqedonisë. A mund të supozojmë se çka përmban ajo kornizë? A është përcaktimi i lehtë? Tani më edhe po dihet se aty po punojnë ekspertë të çështjes juridike dhe teknike. Mund që në këtë kornizë të ketë edhe etapa si hapat të cilat do të ndërmerren në të ardhmen sa i përket zgjidhjes së çështjes së emrit? Natyrisht se çështja është mjaft delikate dhe opozita edhe këtu edhe në Greqi pret që në këtë aspekt i sulmoj garniturat e tashme qeveritare, edhe greke edhe maqedonase. Andaj edhe që të kemi një zgjidhje të qëndrueshme normalisht është shumë normale dhe shumë e drejtë që të ketë një kornizë në bazë të të cilëve duhet të lëvizin gjërat. Dhe korniza ka afate kohore, do të thotë etapat në të cilën do të shkoj zgjidhja e këti problemi, e kontestit, edhe cilët do të jenë instancët në të cilët do të kalon për shembull. Ja ta marim pasi që ana greke për herë ka kërkuar ndrimin e kushtetutës, një çështje që është tepër delikate dhe tepër e rëndë që Maqedonia tash kjo garnitur qeveritare nuk është në gjendje ta bën. Natyrisht politika aty do të gjenë zgjidhje që për shembull në parlament të kalon një herë në formë të një ligji edhe pastaj të vehen afate kohore se kur mund të shkon nëse duhet që pa tjetër të shkon të ndryshohet kushtetuta dhe me thënë të kryojnë kushte që ajo të për ligjet ose të normativizohet edhe më anë të kushtetutës. Pastaj çështjet e tjera janë të aspekti përgatitor, do të thotë në bazë së saj do të ketë një periudhë një vjeçare apo dy vjeçare apo tre vjeçare që të implementimit të saj, edhe më në fund përsëri do të kemi një proces të institucionalizimit.
sepse nuk është një çështje e lehtë, për shembull që pastaj gjithë ajo të shndrohet, për shembull në letrat e njoftimit, në pasaportat, në gjërat e tjera të cilët duhet. Pra, ne kemi të bëjmë me një veprimtari jashtëzakonisht komplekse, e cila kërkon edhe kohë, edhe ashtu do themi kapital human, njerëzor, por kërkon edhe gjithashtu edhe ka edhe tagrën e vet ekonomike, do thot kërkon edhe para. Por kërkon edhe atë që është më problematike te të dy vendet. Ai është opinioni publik edhe kritika tepër e ashpër edhe keq përdorimi i këtyre çështjeve nga ana e opozitës, edhe në Maqedoni edhe në Greqi, sepse opozita pikrisht jeton edhe filozofinë vet politike e koncentron pikrisht në këta çështje të cilat janë të karakterit etnik, të karakterit kushtetues, të karakterit ashtu të themi të drejtës ndërkombëtare, edhe me atë bën lojën e vet politike, gjë që e bëjnë të gjithë opozitat në të gjithë vendet e botës. Por nëse shikojmë pak nga aspekti i atyre ashtu të themi pritjeve, prurje që do t'i sjellë kjo ndryshim, atëherë me të drejtë ne duhet të gjithë të jemi ndihmues, do thotë. Ne nuk mund të jemi të gjithë kështu të marrim pjesë në ato bisedime. Për këtë ka institucione, ka deputet, ka ministra, ka qeveri, do thotë ka parlament, por duhet që të jemi një farforme të përkrahim, edhe një farforme të ndihmojmë gjithë këtë proces me qëllim që perspektivat qytetare të rrisin, thotë që të krijojmë një ambient më paqësor në Ballkan edhe mos të kthehemi mbrapa, se kjo luftë ashtu të themi kush cili do ta mund, nuk ka fitimtar, kjo ka vetëm humbës. E pikrisht, kjo ka qenë ai gabim që është bërë me decenje, do me thonë, mes qeverive të Maqedonisë, pra forca e politike këtu dhe aqje, se kush ku do të mrinë. Një në palë thonë të se kongresin do të mbabë në Selanik, vitin arshëm, tjetra e bënde një flamur me jullin e Verginës, ato tjera të qepë greka, do me thonë me... Dhe u pa, po ato politika se të teri ku në solën. Edhe ato në solën dheri në këtë situatë, do me thonë që të vim edhe të humbim 25-6 vite kotë. Profesor, ndryshimi kushtetutës dhe erga omnesti ishin të qerë si kryesor i një zgjidhje të qëndrueshme mes të dy paleve. Mendoni se le do të precizohet çështja e ndryshimit të kushtetutës dhe përdorimi i gjithë mbarshëm i emrit eventual të ri të Maqedonisë? Çështja e kushtetutës dhe precizimi i përdorimit të emrit është çështje teknike dhe juridike, dhe si e tillë nuk ka pse të jetë e vështirë të precizohet. Eventualisht, problemi që ka mund të paraqitet është në atë se si do të reagojnë edhe elitat politike, edhe masat popullore, të them, në të dy shtetet. Duke pas parasysh se marrëveshja politike së pari do të kalojnë në nivel të qeverive, të kryeministrave, pra dhe të parlamentit, e pastaj lehet një kohë disa mujorëshe, një afat disa mujorësh deri në vjesht për një referendum, mendoj që bëhet një hap shumë i menshur për ta përgatitur opinionin, mjaftueshëm, sepse mbreta disa muajve mund të përgatitet opinioni mjaftueshëm mirë, përsëri do të potencoja me ndihmesën direkte edhe të Unionit Evropian, para se gjithashtu të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse kjo është edhe çështje e NATO-s, prandaj nuk është vetëm e shteteve anëtare të Unionit Evropian, dhe si e tillë, opozitat e të dy shteteve, të cilat do të paraqesin atë pengesën kryesore për eventuale, për një moskalim të referendumit, të zbuten dhe të neutralizohen. Unë sot pas këti takimit të ministrat e punëve të jashtme të dy shteteve, pa të rastin edhe të përcjell reagimet e partive opozitare, edhe në Greqi, edhe në Maqedoni, dhe shihet se vetëm se fillon një zbutje në qëndrimet e këtyre partive, në qka mjep shpres se me gjithate marveshja cilat do të arrihet,
do të ngërthej në vete parimin erga omnes, që do të thot edhe për përdorim të brendshëm, të jetë emri i ri, me të shka knaqen kërkesat e palës greke, sepse pala greke mes tjerash kuri insistojnë dhe kuri paraqiti vijat e vetat kuqe, gjithmonë ka insistuar në përdorim erga omnes dhe jo vetëm në komunikim bilateral me Greqinë, bile jo edhe në organizatën ndërkombëtare, por në gjithë përdorim të gjithë mbarshëm, duke përfshirë përdorimin e mbrendshëm të emrit. Në anën tjetër, kompromisi që bëhet në favor të Maqedonisë, vërtet që duhet ndrohet emri kushtetues, po me ata garantohet identiteti nacional dhe gjuhësor i Maqedonasve para së gjithash, me ata që nuk do të preket pala Maqedonase në kuptim etnik dhe do të ruhet ai mbiemri ose do të ruhet identiteti kombëtar nacional Maqedonas. Prandaj mendoj ti përgjigjen pyetjes tuaj që teknikisht është e arritshme kjo, sepse ka shumë konteste në përbot që janë paraqit edhe bilaterale, po dhe mes më tepër shteteve, të cilat marrveshjet të atilla shumë shpejt dhe lehtë teknikisht i precizojnë. Do të thonë çështja e përdorimit të fusnotës, nëse ju kujtohet, ishte aktuale para disa vitesh me rastin e Kosovës, pikrisht zgjodhi një problem i cili nga ky kontekst kohor nëse e shohim ishte edhe më i vështirë se sa kontesti i emrit Maqedonisë, sepse atëherë prejudikonte edhe njohjen e një shteti të pavarur nga ana e Serbisë për Kosovën, e me çka çështja e fusnotës se te kaloi këtë zgjidhje dhe shtyu për matutje të bëhet njohje e Kosovës. Mirë po, procesi si tillë mos ndalohet. Po ashtu edhe një favor që i bëhet Maqedonisë është që aderimi në NATO të bëhet tani, kurse ratifikimi në të gjitha shtetet antare të strukturave ku Maqedonia është antare, jo vetëm në të dy shtetet, të tilihet një afat kohor, sepse normalisht e nuk kupton që do edhe kohë të bëhet ratifikimi i kësaj marrëveshje në strukturat ndërkombëtare, në OKB, në Unionin Evropian, në NATO e kështu me radhë. Kjo që kjo është një proces i cili merr pak kohë. Me rëndësi në këtë moment është që ekziston jo vetëm vullneti politik, por dhe zgjidhja praktike për këtë çështje dhe çështje teknike gjithmonë pastaj është më lehtë të kryhen. Propozimi i vetëm për të cilin u fol Haptas në opinion për emrin e mundshëm të Maqedonisë në të ardhmen ishte Republika e Maqedonisë së Ilindenit, që u hodh kategorikisht poshtë nga pala greke, por që ky propozim nuk ka asnjë ndonjë mirë kuptim edhe në Maqedoni, sidomos te opozita maqedonase, por edhe te spektri politik shqiptar. Jo zyrtarisht thuhet se në bisedimet e fundit në New York, ndërmjetësues i Kombeve të Bashkuara, Matthew Nimitz, ka propozuar tre emra të ri të mundshëm për Maqedoninë: Republika e Maqedonisë së Re, Republika Veriore e Maqedonisë dhe Republika e Maqedonisë së Epërme. Profesor, në krahasim me propozimin e parë, sa këto tre propozime do të këshin mund të jenë më të kapshme për të dyja vendet? Tash, se i përket të opinionit publik në Maqedoni, asë njëra për këtyre nuk është e dëshirueshme. Mirë po, nëse jemi pa tjetër duhet diçka të zgjidhet, atëherë për mua nuk është problem që se cila prej këtyre mund të jetë një emër i ri, sa përsi e faqe, sepse realisht të flasim ne, në dokumente do të ekziston kjo. Mirë po, në jetën e përditshme, përsëri edhe në komunikimet ndërkombëtare, mas një vjet i di, përsëri do të jetë ajo e vjetra, do me thamë, në biseda, si Republike e Maqedonisë, do me thamë. To janë vetëm çështjet të cilët do të jenë aktuale derisa janë këta struktura politike, edhe derisa zgjidhet emri, do me thamë. E tash, sa i përket opinionit publik shqiptar, unë nuk mendoj se ne duhet kemi kush e di se çfarë preferenca aty, duhet ndihmojmë palën maqedonase që atë emër që do ta zgjedhin ata, ne ta ndihmojmë procesin, mos ta vështirësojmë, domethënë. Është çështje mjaft sensibile që u takon atyre, domethënë. Edhe identitetit të tyre, edhe gjuhës të tyre, edhe andaj ne duhet jemi vetëm ndihmues këtu, domethënë. Edhe asgjë më tepër.
Por mendoj se tash sa kam lexuar unë sot do të jetë ajo Republika e Maqedonisë Veriore. Thanë që një farforme në aspektin gjeografik e përqendron vendin se për çfarë territorie dhe për çfarë popullate, për çfarë gjuhë folet, gjë që kjo është edhe kërkesë kryesore e palës greke me atë që e përmendëm erga omnes. Në më thonë që të dy çështje kanë qenë prej fillimit bazike, edhe në te ka qenë edhe ashpërsia më e madhe e dialogut. Por mendoj se tashmë këto gjakrat po zbuten, edhe kemi dalë me një teren të rafsht, me një teren ashtu të themi më pak të mundimshëm, edhe kur edhe bashkëbiseduesit edhe opinioni publik që 20 e sa vite janë lodhë në këtë çështje edhe ka ardhë koha që ti vendet të gjendet një zgjidhje. Dhe mendoj se zgjidhja është të tjilë. Sa jemi këtu të emri, cilë është vlerësimi juaj, mendimi juaj, pse deshtoj propozimi i parë për emrin Republika e Maqedonisë së Ilindjenit? Ishte vetëm një provim i opinionit se si do të reagon opinioni si në Maqedoni, po ashtu dhe në Greqi? Nuk besoj se ka qenë opinionit, me qenë se edhe kjo ishte një fakt historik, edhe mjaft praktike për opinionin publik maqedonas. Më thonë, lidhet me një ngjarje historike, lidhet me një ideal, lidhet me disa dokumente, lidhet me një republik, do me thonë, të Ilindjenit. Edhe mendoj se duheshte si e tillë të kalon, do thotë, sepse kemi bëjmë me fakte historike, gjë që nuk mund asnjë garnitur politike të akuzon se ka bërë një janje shtes, ka bërë një shkelje të një, ashtu të themi, të kaluare historike, mirë po, unë nuk e di të shpala greke pse e refuzoj këtë. Ajo e ka refuzuar, si pas mendimit tim, nga jo se donë që bazamenti i saj, do thotë si përcaktim geografik, gjë që nuk ishte Ilindjeni. Ilindjeni ishte një përcaktim historik, nuk ishte geografik. Dhe mendoj se këtu ka qenë problemi. Profesor, a mendoni, a vlerësoni se këto tre propozimat e reja të ndërmjecit të mediunimis do tjenë më të pranueshme sa i përket propozimit të pari cili u hodhë? Definitivisht mendoj që kjo është korniza për cilën diskutohet me vite tani. Këtë paket sa i përket emërtimit të shtetit, nimit se kishte propozuara vite ma herët, më duke që një prej 4 emërtimeve tani ka ra prej kombinimit dhe kanë gjel 3, ishte edhe Maqedonia e Vardarit. Mendoj që ishte një moment defokusimi i opinionit, ma tepër se sa një propozim konkret Maqedonia e Ilindjenit. Për qëllime të caktuara, pas një herë nuk ishte një propozim konkret ky emër. Paketin i Micit pësoj ndryshime sa i përket modaliteteve të përdorimit të emrit dhe garancis para se gjithasht identitetit nacional dhe gjusor në mënyrë pa ekuivoke tani me ofertën e fundit. Me ata që emrat që propozohen për përdorim janë këto, dakordohem që si pas gjitha gjasave tani që t'ingel merita ndoshta, se këtu ka dhe një moment simbolik edhe politik para se gjithash se çështja që nuk ka zgjidh 27 vite nuk mund të lehet ministrat punëve të jashtme ta zgjidhin. Prandaj mendoj që paketa ka pas një zgjidhje pak më herët dhe një marrëveshje për paketën pak më herët. Tani u lehet kryeministrave që pas gjithë kësaj pune edhe merita dhe lavdratat mos të shkojnë gabimisht ministrave të punëve të jashtëm, po të shkojnë kryeministrave, ato që e kanë bërë dhe punën më të madhe. Prandaj edhe nuk potencohet se cili prej këtyre emrave do të përdoret, edhe pse u liferuan informata nga brenda që jo njëri prej këtyre të emrave, po konkretisht Republika e Maqedonisë Veriore do tjetë emri. Pavarësisht, mendoj që nuk do dilet prej kësaj paketet. Tani, se si dhe të sa u konvenon edhe palës shqiptare ky emërtim,
Ky emërtim nuk i konvenon palës shqiptare, aq sa nuk i konvenon edhe palës maqedonase, që të jemi të realt. Ne nuk është diçka për cilën shqiptarët duhet gëzohen më tepër se maqedonasit. Me zgjidhjen e këtij problemi politik, para së gjithash e potencova në fillim të emisionit, po e përsëris, sigurohet dhe garantohet tërësia teritoriale, sovraniteti i shtetit, perspektiva dhe ardhmja. Pa një zgjidhje të tillë, nuk jam i sigurt që një garanci të tillë do ta kishte Maqedonia në afat të gjatë. Jo vetëm si emër, po edhe si antare e NATO-s e kështu me radhë. Kështu që sa du t'i gëzohemi ne këti emërtimi, po aq du t'i gëzohen edhe bashkëqytetarët e Maqedonas, për shkak se po e ndërtum shtetin bashkarisht do ta kemi, po e humbëm shtetin bashkarisht do ta humbim. Dhe jo rastisht e potencova që humbjes dhe krizave të matutjeshme e sponsorizojnë edhe shtete si Rusia me prezencë të inteligjencës së tyre në Maqedoni, me prezencë dhe financa edhe në ndikim në opinion publik, edhe përmes qarqeve të caktuara, jo vetëm mediatike, se mos harrojmë që tani ne për herë të parë kemi në Maqedoni një parti politike, Lëvizje, e cila drejt për drejt është e përkrahur, mos them edhe sponsorizuar nga Moska oficiale. Kjo ndodh për shkak se ky vit është moment kyç ku duhet zgjidhet çështja e emrit. Dhe sa më tepër afrohemi drejt zgjidhjes, aq më tepër do të investohet mos arritja e kësaj zgjidhje. Deri vjet ishte lehtë për shkak se investoi pak në Maqedoni që të mos arrijë zgjidhja. Tani investohet shumë në palën greke që kjo marrëveshje mos kaloj, sepse ne edhe në palën greke kemi më tepër partitë koalicionit, dhe jo të gjitha janë njësoj të lumtura me këtë zgjidhje, dhe jo të gjitha kanë kontribu të gjendet zgjidhje e këtij, bile edhe bajnë rezistencë aktive dhe zgjidhje së emrit. Që që mendoj, nëse analizojmë çka humbim dhe çka fitojmë, nuk ka asnjë dilemë që zgjidhja e emrit shumë më tepër do të sjellë përfitime për gjithë qytetarët e Maqedonisë sesa humbje. Nëse më pytni në aspektin emotiv, se si do ndjehem unë kur të udhtoj jashtë dhe mos quhem qytetari i Maqedonisë, po quhem qytetari i Maqedonisë veriore, normalisht nuk është një fakt për cilin duhet shumë të gëzohemi, ja? Po do të mësohemi dhe unë shpresoj që do të ndodhë ajo që tha profesori, pse nuk jam i sigurt që do të ndodhë, që do të kthehet ngadalë edhe përdorimi i emërtimit të vjetër, nëse ndodhë, është edhe më mirë. Po me siguri për shtetet e mëdha. Komunikimi jo formal do të jetë si ka qenë përpara, Republika e Maqedonisë. Ashtu është. Profesor, është një karakteristikë se në të treja propozimet e Matthew Nimitz-it figuron emri Maqedoni. Kur them këtë figuron emri Maqedoni, kam parasysh reagimet e palës greke. Ne kemi edhe parti politike që është në koalicion qeveritar me partinë e Ciprasit dhe që është kundër ekzistimit të çdo lloj emri Maqedoni në zgjidhjen e ardhshme të emrit. Mund të ketë probleme edhe në Greqi për mos pranimin e eventual të ndonjë propozimi për këtë të ri. Natyrisht reagimet e para kanë qenë shumë kështu të ashpra. Unë kam patur rastin që të marr pjesë në konferencë ndërkombëtare, domethënë delegacione qeveritare, edhe kur hasishim në këtë problem që ata nuk donin për shembull në emrat tonë që i kishim për para në konferencë për karakterin ndërkombëtar që të shkruaj, do të thënë, të figuron Maqedonia. Maqedonia. Po kërkoni vetëm Fajron të shkruhet ajo, do të thotë, edhe mos ekzistoj emri Maqedonisë. Disa mbledhje të tilla, unë që kam marrë pjesë, vjen kështu keq që do të jem jo modest të them se unë kam marrë pjesë, edhe jam vonuar nga gjysore derisa është gjetë harmonizimi që të shkruan, domethënë ajo Fyr edhe Maqedonia, domethënë edhe ata të lëshojnë pe për atë, edhe ndërmjetësonin ministrat europian, do thotë edhe organizatori që ishte i konferencës, për shembull që ti lus palën greke që të pajtohen që të shkruhet ajo, kurse ne nga ana jonë venim veto se nëse nuk shkruhet, kjo nuk fillon mbledhja. Do thonë që ishte një situatë që nuk ishte e mirë dhe kjo i ndoste çdo
pjestarit të delegacionit, çdo ministrit, çdo antari tjetër, grupeve parlamentare, grupeve të deputetëve, do të thonë, grupeve të organizatave, kështu, jo qeveritare, për shembull, ka patë raste, për shembull, që të ketë nindi, për shembull, në Delhi, ku kam qenë unë me një konferenca që i njëti problem të paraqitet, do të thotë që pala greke, deri atje, do të thotë ka përfaqësuesit e vetë të cilët me rigorozitet kërkonin që edhe në asnjë situatë është, domethënë, interesi i tyre të mbrohen. Profesor, kur jemi te pranimi apo te refuzimi i propozimeve të reja nga ndërmjetësi i OKB-s, këtu para së gjithash kam edhe reagimin e sotëm shumë të shpejtë të presidentit të vendit, Gjorgji Ivanov, i cili u ankua përmes kabinetit të tij se ai nuk ka asnjë informat nga takimet e fundit që janë zhvilluar në New York dhe në Bruksel sa i përket çështjes së emrit. Si e vlerësoni rolin e presidentit në këtë periudhë të zgjidhjes të vazhdimit të negociantave për zgjidhjen e çështjes së emrit? Po, ai sot u ankua që do ta bëjë një korrigjim të vogël, jo që s'ka asnjë informat, po tha kam shumë pak informata rreth negociatave të emrit. Si e vlerësoj në pozicionimin e ti, tani roli i prezidentit të shtetit, qoftë edhe në një sistem parlamentar, si që është Macedonia, ku prezidenti para se gjithash edhe me ligjë, ka më tepër funksion protokolar, se sa ekzekutiv, është shumë i rëndësishëm, dhe është e rëndësishme që pikrisht presidenti në periudhën kur shifet se ka një marveshje të siguroj një kohezion të brendshëm. Ai është person bipartiak, ai është person jo partiak dhe është bashkus i gjitha dhe them strukturave partiake. E, si rezultat, pozita e presidentit është e rëndësishme për ta arrit një konsenzus nacional, po të kisha thonë, që për të hyrë edhe më të fuqishëm në fazën përfundimtare të përmbylljes së këtij kontesti si dhe të konteste tjera. As pak nuk jam i befasuar nga qëndrimi i tij, sepse është në vijën e asaj që ka qenë gjithë këtyre viteve prej mandatit parë dhe mandatit dytë. Vija partijake. Është vija partijake. Tash nuk e di edhe sa është vija partijake, për shkak se në disa raste kishte edhe diskrepanca mes VMR-së dhe presidentit. Nduket që sikur është një farë aktrimi që ai nuk është në vijë partijake, por megjithatë mendoj që ai nuk del nga ajo vija e VMR-së vjetër, do të kisha thënë, dhe të bëjë rezistencë dhe oponencë në çfarëdo lloj zgjidhje. Nuk është roli i tij ta bëjë këtë punë. Është, po e përsëris edhe një herë, nuk ka fuqi ekzekutive ta parandaloj marrëveshjen. Mirë po, do të kishte qenë e rrugës dhe shumë frytëdhënëse për mos ndezjen e situatës brenda në Maqedoni, si intraetnike, po ashtu edhe interetnike. Për shkak se tani ne nuk dim cili do të jetë roli i presidentit muajve të ardhshëm. Mund të jetë vetëm roli që e ban tani, ankohet se s'ka informata, por ripasiv, që është ma pak i damshëm, mund tjetë edhe roli që jo vetëm spajtohet, po dhe ofron rezistencë aktive për mes ndihmesës apo organizimit protestave të mundshme, apo daljes vetë në protesta, qytetare, ku i diun, politike, çfarë jo, për ta rritë atë dozën e etnocentrizmit, nacionalizmit, ndasive, urrejtjes, që do të sjellte deri në një se ashtu nisin problemet jo vetëm në Maqedoni, por gjithkund problemet e vogla kur lihen nën qilim, ato rriten, nuk humbin. Tani kjo mund duket si benigne në këtë moment, por në qoftë se ofron rezistencë aktive përmes strukturave partijake, mund si e si të sjellë në një konflikt intraetnik Maqedonas, mund të sjellë në një konflikt interetnik. Shpresoj atë që e tha sot respektivisht gjë edhe përfaqësuesja e lartë e
Unionit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Mogherini, që përfitimi nga kjo marrëveshje do t'i mund të gjitha argumentet e skeptikëve më të mëdhej, jo vetëm për marrëveshje mes dy shteteve, por edhe për adherim të Maqedonisë në NATO edhe fillim të negociatave në Unionin Evropian, që edhe shtetet të cilat ban një non-paper në ndërkohë, cilat ishin ato Holanda, Franca, për refuzim të Maqedonisë, do të munden me këto argumente. Për shkak se edhe Franca dhe Holanda... Po, se është një lajmë rëndësishëm, thosa që nuk mund të refuzohet. Që nuk mund të refuzohet. Për ndryshe, po të hymë në i raportit të 17 prillit të Komisionit Evropian, ku është e vërtet që jepet rekomandimi pastër për fillim të negociatave të Maqedonisë, ne do të shohim se aty kemi në fakt një sër probleme strukturore në administrat shtetërore, në administrat publike, në sundim të ligjit, në gjyqësi, në lirinë e shprehjes, korrupsioni dhe krimi organizuar si paragrafet veçanta që përmenden në këtë raport. Që po të jim detajisht, ne ndoshta do të jetë pak... dhe shifet si tendencioze, po ndoshta vitin e fundit shumë pak progres kemi bënë. Dhe në gjithë progresi i Maqedonisë këtë vit do tjetë arritja e zgjidhjes për çështjen e emrit. Profesor, pas se të kalojmë tek opozita, më intereson edhe vlerësimi juaj se si e vlerësoni rolin e presidentit në këto bisedime. Që tash, realisht nëse e shikojmë, ne edhe kemi presidente edhe s'kemi presidente. President kemi kura e huth një gura që në rrugë, dhe me thonë, në gjade ashtu si thonë, edhe bën problem në komunikim në mes qeveris, parlamentit edhe organeve, ja ta marim të jurisprudensë, organeve gjysore, si që ishte rasti me abolimin edhe me amnistin që e bëni, edhe një numër të madh të ligjeve të cilat... Edhe me mos nënshkrimin e ligjit të gjuhëve. Po, ligjit e gjuhëve. Edhe është, a kemi president? Kemi një njëri cili është i zgjedhur të mbarim në mënirë, ashtu të themi, demokratike. Një njëri cili ka qenë profesor universitar, ka qenë, si që të regojnë kolegët, ka qenë profesor i mirë universitar, mirë po që nuk është të regu si politikan i mirë, në thë. Para se gjithësh, presidenti duhet jetë atë që e përmendëm ne mbi gjithë partijit edhe ti mbulon të gjitha njerëzit, atje ku ka mungesa, atje ku ka konteste, atje ku ka probleme, presidenti duhet të jetë a i fundit e të cilët zgjidhen problemet. Në thotë, dera i fundit të cilën e kanë të hapur të gjithë qytetarët, të gjithë institucionet për një marrëveshje, ashtu të themi të kuptimt, edhe gjërat të bëhen, të zgjidhen, të marrin, ashtu të themi një zgjidhje të mirë. Mirë po, presidenti këtë disa herë, jo vetëm që e ka lëshuar, por një farëformi ka brutalizuar gjërat. Tash, a ka këshiltar të mirë, a ka këshiltar të keqë, a vetë është... Ashtu do të thotë që një fërforme nuk jeton me problemet e qytetarve. A çështja tjetër është se a ka, do të thotë, borxhe ndaj partisë e cila e zgjodhi për herë të dytë, do të thotë, janë çështje të cilat qarkullojnë në opinionin publik, por gjithsesi nga të gjithë ka nga pak dhe e nxjerrin si një produkt final, si një prodhim të zbet. Ashtu si një prodhim që nuk e arsjeton dhe nuk ngritet mbi vetën e ti dhe mbi detyren që e ka aj. Por, bje në ndikime të ndryshme, do thot, të qarqeve, ashtu të themi, të cilet nuk ja duan të miren nga popli të Maqedonisë, mendoj gjithë qytetarëve të Maqedonisë, edhe shpesh ka bërë disa lëshime për të cilet presidentët e menshën do të jepshin dorëheqje, sidomos në basë asaj që e ktheu ligjin për amnistin. Opozita e Bashkuar Maqedonase për 2 qershor ka paralajmëruar protest të madhe para qeverisë. Si shkas për këtë protest, merret mos zbatimi i reformave, ajo se çka u premtua në zgjedhjet e fundit, dhe mënyra e zhvillimit të bisedave për çështjen e emrit. Si mund të ketë ndonjë efekt negativ
në këtë fazë përfundimtare të zgjidhjes së çështjes së emrit, organizimi i këtij lloji të manifestimeve? Opozita e ka dy probleme momentalisht. Problemi i parë janë gjitha proceset gjyqësore të cilët janë aktualisht rrjedhin para gjyqeve dhe para prokurorisë speciale për një numër të mirë të bartësve të funksioneve politike në qeverinë e kaluar. Mendoj që do të ketë vështirë ta rikuperoj veten për ta ofru një protest aq masive sa do të kishte mund me potencial të rrezikonte çfarë do lloj marrëveshje. E para dhe e dyta, problemi i dytë është që nuk mund të ankohet për mënyrën dhe procesin se si janë zhvilluar negociatat. Në fakt, negociatat për çështjet këtill sensitive asnjëherë nuk mund të bëhen në publik. Negociatorët nuk mund të dalin në emisione debative dhe para opinionit të zgjidhin kontestet. Kuptohet që kjo qeveri ka informu nëse jo ma pak, spaku aq sa si cila qeveri 27 vitet e fundit e ka informu opinionin publik. Ne dim që gjitha qeverit e kaluara pas pavarësimit të Maqedonisë në çdo tentim për të komuniku me grekët, që nga qeveria e pare LSDM-s, e para për e quj, e dyta në faktë është, pas qeverisë teknike të Nikola Klusevit, gjithmonë bisedat me palën greke kanë qenë ose të fshehta, ose gjysëm të fshehta, ose bila dhe jo oficiale për mes emisarve të caktuar. Kështu që këtu absolutisht opozita nuk ka drejt, përveç që ka drejt politike të ofroj një protest, po që se bëhat protesta për reformat tjera të brendshme ekonomike, përmirësimin e kualitetit të jetës, rritjen e rrogave, rritjen e shkallës punësisë ose ku i diun, atëherë ndoshta do të shëjë një ftesë e mirë që gjithë dalin në protesta, po mendoj që timingu është jashtëzakonisht i keq, për shkak se me këtë targetohet dhe tentohet të parandalohet një marrëveshje me Greqinë. Prandaj, ndoshta nëse i lahëm për ma vonë, edhe masa kritike që do t'i bashkohet opozitës do t'i bashkangjitet, po sa qërështë nëse leadershipi i vëmëros, se ju e qytet opozita e bashkuar Maqedona, se po më para se gjithash po e quj vëmëroja, me gjithë satelit e tjerë partijak njësoj si shndodhe dhe të lesë dhe mëja, do të bante një prerje nga e kaluara 10 vjeçare partijës dhe funksionimit partijak dhe ofron një opcion të ri, komplet ndryshe, ashtu si që ndoshta u ofru një opcioni ri komplet ndryshe në pot një të në parti, kur Nikola Gruevski erdi si kretari partijës pas ikes Ljupqe Gërgjevski. Kjo do të kishte qenë një opcioni mirë, tash nuk jam pozit të apë këshila vëmëros, po kjo do të kishte qenë një rrugdalje për të akthyja të kredibilitetin partijak, se për ndryshe me ankesat këtila, në moment ku opozita është shpartaluar, mendoj që nuk mund të ofrojë asgjë serioze. Profesor, paralajmërimi i protestës së 2 qershorit, a është ndoshta edhe përpjekja e fundit e opozitës vizavi VMRO dhe PMNE-s për të penguar zgjidhjen përfundimtare të emrit? Po tash, këta janë të drejta demokratike, mendoj se ndonjëherë edhe garniturat e ndryshme politike i përdorin protestat me qëllim që ti amortizojnë ato zërat kritik edhe të kenë një qëtësi relative në kampet e tyre politike. Ta një farforme kjo është kanalizim edhe një katars e opinionit publik, por edhe një të cilën jepen edhe kahje të zhvillimit politik, por edhe jepen edhe disa sugjerime, disa sinjale dërgohen, disa porosi dërgohen edhe të faktorin ndërkombëtar, por edhe të qeveritë ndryshme. Unë mendoj se VMRO-ja ka harxhuar atë potencial të grumbullimit të 50.000-ve, 100.000-ve sa i grumbullon të dikur, edhe në basë ngjarjeve të 27 prillit, edhe duke marë parasysh faktin se kemi një numër të madh të proceseve gjyqësore, si rjedhimi i eskalimit të situatave, mendoj se këtë tubim do të jetë numerikisht më i vogël edhe më modest. Me që dihet se edhe arsjetimet ma nuk mbajnë,
duke u nisur nga ajo se kemi të bëjmë me një problem të trashëguar dhe ka pat shanse, ka pat gjasa, ka pat kohë, ka pat mjete, ka pat mundësi vëmëroja 10 vite sa ishte në pushtet, të marim edhe atë periudhën që ka qenë prej vitit 1998, do me thonë 2002, pra një 15-16 vite të mira ka pat kohë që të zhjithë këtë problem. Mirëpo e ka shti, do të thotë e ka ngri dhe e ka shti ndër qilim, ashtu të themi, edhe kemi artë në këtë situatë që tash ne mendojmë se ja do të zhjithim problemin, edhe këta njërzi që ka nikë për jashtë edhe do këthehen prapë. Nuk do këthehen ato, do të thotë, do të vim në një situatë që në hapen dyrët pak, edhe me një fqi që është ekonomikisht i fort, që ka pozitë në Unionin Evropian, sepse është në brenda. Edhe në NATO, që të t'i relaksojmë marrëdhëniet edhe t'i hapim dyert tona. Kjo është interesi i qytetarëve të Maqedonisë para se gjithësh, edhe pastaj, natyrisht, i të gjithë institucioneve, edhe qeveritare, edhe institucioneve, edhe, ashtu të themi, modelit të ri ekonomik edhe fqinësisë, mirë edhe paqes në Balkanin për edhimuar, para se gjithësh, por edhe harxhimit të energjisë duke marrë me njëri tjetëri. Në me thonë, vazhdimisht duke sulmuar ne ata edhe ata neve. Profesor, kur jemi këtu të themi kushtimisht në thojë za refuzuese të zgjidhjes së çështjes së emrit, ko pas kohë del me qëndrime të veta për mes të përfaqësuesve të lartë edhe kisha ortodokse maqedonase. Ditë më parë në festimin e 1000 vjetorit të themelimit të kryesh përshkopatës së Ohrit, përshkopi Pimen flet në emër të komit dhe thot se Kisha Maqedonase nuk do të pranoj asnjë emër të ri për Maqedoni. Mund kjo vetëm të ngatroj situatën, mund të tensionoj situatën, mund të rëndon të njëjtën. Gjithni këtu duke, duke patur parasysh edhe rolin e kishës ortodokse greke në jetën politike të Greqisë. Tani, kisha ortodokse greke në jetën politike të Greqisë është realitet që ka një ndikim të mirë. Një fortës. Ka një ndikim të fortë. Kjo është një specifike një numrit të mirë të shteteve ortodokse ku kisha e ka një ndikim të madhë. Kjo vlena për Greqin, mendoj që të përgjigjem troç sa i përket palës greke, mendoj që politika greke ka ba marveshen me kishën ortodokse greke sa i përket çështjes e emrit. Kështu që pavarësisht që e ka një ndikim të madhë, mirë, po do tjetë janë zekmish kooperative dhe janë harmonizu me politikën greke. Në Maqedoni situata është pak më ndryshe. Në Maqedoni kisha ortodokse maqedonase nuk gëzon do një reputacion të madhë edhe në vetë populatën maqedonase. Kisha ortodokse maqedonase është një nga institucionet të cilat ruhen si a riu i bardhë në me ligje, me mjete, me finansa, dhe asë njerës kishën të ndalër asë skandalet në kadrë të këti institucioni, që tjetë një zanë kredibil, sepse tani ne funksionojmë në përdiqëmëri edhe me miqe kolegë Maqedon, aqë është bastardu institucioni kishë ortodokse maqedonase, dhe gjithë shka shkon në atë aspektin materialist e profitit, sa që besoj që po të liberalizohet në këtë aspekt edhe ligji për kishën, një numër i mirë i besimtarve dhe si kur të binë nacionalizmat, sepse tani ende i kemi nacionalizmat e theksuara në Maqedoninë, në Balkan, e kështu me radhë, edhe në mes palëve, që kjo e solli një situatë artificiale të afrimit të popullatës për një periudhë shkurtër me kishën, që në perspektivë mendoj që asë njëherë nuk ka egzistuar, po së shërisht të e pas parasysh faktin se Maqedonia, si edhe gjithë këj bloku lindor, ishte shtetë në një sistem komunist, ku kisha jashtë zakonisht, ose feja, po të them, kishte ndikim të vogël. Edhe të unisë prej parimit të laicitetit, të segregimit të shtetit nga bashkësit fetare, edhe duke matë
potencialin real se sa e ka kisha, jo vetëm peshkopi Pimen, po gjithë peshkopët po ti mledhim, nuk mendoj që mund të mledhe një masë caktuar pa përkrahje të do një partije politike, që mendoj që mund të mledhin populaca për të mbush një kishë, dhe atje me kushtetutën e komit edhe me gjitha regullat e tyre, mund pa asnjë problem ta refuzojnë marrëveshjen me Greqinë, po do të ngjelen në soazat atyre katër shtyllave. Okay. Është vërtet ajo që shpëtimi e tha se kisha greke është e fuqishme edhe ajo ka të bëjë me një traditë, më thonë të lidhjes së qytetarëve me ortodoksizmin grek, edhe ka ndikim në jetën politike të Greqisë, njësoj si kisha ruse që ka ndikim në Rusi edhe kisha sërbe, shembull që shpesh ata japin vlerësimet e tyre politike dhe marrin pjesë në të gjitha ngjarjet politike në vend. Në Maqedoni këtu pak është situata më ndryshe, kisha maqedonase, ortodokse maqedonase nuk e ka atë fuqi për shembull që në aspektin politik të modeloj, do të thotë zgjidhjet politike. Por në kushte kur kemi një nxitje politike, një ashtu të themi një pritshmëri të një ashtu të themi kriticizmi dhe një pritshmëri të një eskalimi të situatës. Kisha maqedonase ka ditë që të ndihmoj për shembull këtë proces të ashpërsimit të raporteve ndonjëherë edhe ndërritnike, do të thonë. Ndonjëherë edhe të marrim pjesë edhe në çështjet zgjedhore, për shembull duke mbajt anën e një partie, për shembull politike, gjë që nuk ka qenë mirë ajo. Dhe në situata të këtilla mendoj se mund të ketë raste kur kisha përsëri duke mbrojtur atë interesin e vet si një organizatë, ashtu të themi, shpirtërore e kombit, maqedonasjet bëj edhe lejthitje të këtilla. Dhe thotë nuk duhet përjashtohen ajo mirë, po asesi nuk do të ketë rol vendimtar në zgjidhjen për fundtarë. Profesor, do të kisha dashur të dal pak edhe jashtë Maqedonisë të fqinjët. Në periudhën gjerë, kur janë bërë bisedimet për zgjidhjen e çështjes së emrit, duke filluar nga Shqipëria, Kosova, Serbia, po dhe Bulgaria, kanë luajtur një rol pozitiv, sa i përket nuk kanë ndërhyrë drejt për së drejti në zgjidhjen e këtij konteksti, por as nuk kanë penguar procesin. Kur përmendi fqinësi, përmendi vendet të rajonit, thjesht Ballkanit perëndimor, nuk do ta kisha anashkaluar edhe pyetjen se me këtë fakt apo bie influenca ruse në Ballkan në përgjithësi. Nuk jam i sigurt që influenca ruse bie në Ballkan në përgjithësi, po sërish me faktin që investohet nga Moska zyrtare, por përsëris edhe një herë që influenca ruse të mos zbehet nga Ballkani është jashtëzakonisht e fuqishme në Serbi për shembull, jo rastësisht edhe vizita e fundit e presidentit Vučić në Rusi, pavarësisht që u dhanë atje disa mesazhe tjera që orientimi i Serbisë është pro Unionit Evropian, por megjithatë gjithmonë është tentuar që të ketë një afërsi mes tyre dy shteteve. Bashkëpunimi rajonal është sa i rëndësishëm për integrim në Union Evropian, sepse është një nga kriteret të cilat vazhdimisht jepen në raportet e Unionit Evropian, është dhe parakusht për Maqedoninë dhe përgatitjen e Maqedonisë edhe për një treg më të madh, edhe për një nga eksportuesi i krizës që ishte në periudhën e kaluar, të jetë eksportuesi i stabilitetit dhe paqes. Dhe kjo nuk mund asnjëherë të bëhet në vete. E përmendëm edhe njëherë samitin e qershorit tani që do të bëhet në Bruksel. Pika e parë në rendin e ditës është migracioni. Migracioni është një çështje që Maqedonia asnjëherë nuk ka mund, asnjë shtet tjetër nuk ka mund ta adresoj në vete. Tani e kemi Bulgarinë si kryesuese dhe suportuese shumë të mirë të Maqedonisë për integrimin në Unionin Evropian. Po sasërish kjo ndodhe mas marveshjes që u ba për fqinësit mirë mes Maqedonisë dhe Republikës Bulgarisë. Janë gjithë të hapat të cilët sjellin deri të një bashkëpunim më i mirë rajonal, deri të një bashkëpunim më i mirë duke nisë nga politikë, po jo vetëm aty, nuk ngel, për mes përmirësimit të lidhjeve dhe investimi që insistohet të bëhet edhe në koridorin 8, që do të lidhë Bulgarinë, Maqedoninë, Shqipërinë,
i cili bosht është shumë i rëndësishëm, sa për shqiptarët, aq për Bullgarinë, aq edhe për Maqedoninë. Kur thash për shqiptarët, nënkuptoj edhe Shqipërinë, edhe shqiptarët e Maqedonisë, i cili është një interes jashtëzakonisht i madh, në cilin investohet. Pala bullgare është përpara në këtë projekt, pala e Maqedonisë vazhdimisht ka qenë me premtime, po shumë pak në realitet është bërë. Tani ne mund të analizojmë edhe kronologjikisht si ka ndodhur mund dhe pse, ndonjëherë ndoshta për mospasjet vizionit, ndoshta ndonjëherë për mospasjet financave. Jam i bindur që ndonjëherë është bërë edhe për arsye politike, për ndikime të boshtit veri jug, më tepër se sa forcimit të lidhjes lindje perëndim. Kështu që është jashtëzakonisht me rëndësi për Maqedoninë që të ketë një bashkëpunim rajonal, sepse atje ku ne pretendojmë të aderojmë, nëse jo shumë shpejt, për 7-8 vite, është një perspektive mirë, ashtu si që edhe shifet në jepet në strategjin për zgjerim perspektiv të shkurtit të 2018-ës të Komisionit Evropian, që Maqedonia duhet të përgatitet në aspekt edhe ekonomik për t'i bë ballë një tregu dhe një konkurrencë evropiane, me hapjen e negociata dhe me mbylljen e të njëjtave pasi të aderojmë në Unionin Evropian. Pra të kapituj, ne duhet t'i mbyllim para se të hyjmë në Unionin Evropian. Ato kapituj ndoshta si vjet do të hapen, po me siguri do të merë kohë derisa të mbyllen. Bashkëpunimi rajonal në çdo forum, në çdo projekt, në çdo iniciativë është kyç. Ndoshta viteve të fundit, qeveria e fundit, kjo aktuale e Shqipërisë, e Partisë Socialiste, edhe ka të regu një aftësi për t'i ba disa iniciativa bashkëpunuese rajonale, pse jo Maqedonia mos jetë në atë rol që nga ajo që quhet bishti ose vagoni i fundit i trenit, me cilën tani ndoshta nuk është i fundit për shkak të Bosnjës edhe Kosovës, mirë po ta merë rolin e liderit për iniciativat këtila. Mendoj që një prej rezultateve që i përmendëm pak ma herët, nëse është çështje emrit, një prej rezultateve që do t'i përshkruhet kësaj qeverie, bashkëpunimi rajonal, posaçërisht me fqinjt, do t'jetë në rezultati maj madhë që do t'a ketë kjo qeveri për gjithë këtë periudhë, ndoshta edhe për një periudhë të mirë në tavë. Profesor, kur jemi të qeveria, anketat e fundit të realizuara në vend, po japin rezultate se po bie në mënyrë drastike besueshmëria dhe qeverisë nga ana e qytetarve. Është kjo, ju pyesi sociolog, është kjo normale në këtë periudhë kur zhvillohen kështu biseda të nxehta si ç'është çështja e ndjeshme e emrit edhe të bie besueshmëria ndaj politikave qeveritare? Është e zakonshme që qeveritë para se të vinë ka një rejting të lartë, gjë që rezulton më atë se i fitojnë zgjedhjet. Mirë po, në të gjitha situatet kemi një situatë kur e njëjtë që përsëritet çdo kund, ja kemi rastin tash me Macron, për shembull në Francë. Kishte një rating të madh para se të vinë në pushtet, dha premtime andaj këndej, mirë po tash i ka rarë ratingu. E njëjta gjë është edhe me qeverinë e Maqedonisë dhe me udhëheqësinë e saj, sepse tjetër është të kesh një rafsh, ashtu të themi një rrugë të rafsh, pa pengesa kur je në opozitë, të sulmojsh edhe të premtojsh edhe të etiketojsh, dhe me thënë të jesh një kritizer, një kritikuesi i qeverisë, edhe ndryshe kur do të vish mbrenda në qeveri edhe do të hasish për shembull arkën e zbrazë. Por ajo që i ka një fërforme pezmatuar dhe një fërforme i ka dëshpruar qytetarët e Maqedonisë, është fakti se kjo garnitur politike, sidomos lidhja social-demokrate në Maqedonisë, para se të vinë në pushtet me atë revolucionin e larmë që ishte rrugve, kryoj një histeri si në vitet 1990 kur u rrëzu komunizmi, dhe thonë si pas edhe ashtu të njajshme si kur u rrëzu muri Berlinit, atëherë me ndu njerëzit se ma u zidhen gjithë problemet edhe tash kemi një rrugë ashtu të ndritshme dhe një rrugë të drejtë, pa pengese do të shkojmë drejt një ardhëmërie të sigurt. Mirë po, këtu problemi që ndronë në atë se pritjet e qytetarëve kanë qenë më të mëdhaja, duke marrë parasysh faktin se dëgjonin ato
incizimet, bomba, do të thotë se kam bërë këta, kam bërë kështu, kam bërë ashtu, jam vjetë kaq para, jam vjetë kaq mjetë, jam bërë kaq malverzime të ndryshme, do të thonë korupcioni, ka qenë në një nivel, në një shkallë të lartë, edhe vim tash në situatën kur përsëri nxjerrim të njëjta gjëra, do të thonë ministra që kanë për 6 muaj 14.000 euro, do të thonë punë sofrash, edhe punë ashtu të themi të kohës së lirë, edhe zyrtarë që janë qeveritarë që gjithashtu kanë keq përdorur pozitën, edhe vazhdon e njëjta situatë përsëri, do të thonë gjë që qytetarët i vërejnë ato gjëra dhe bëjnë një krasim se një farforme të gjithë pushtetarët ndryshe folin kur janë në opozit dhe ndryshe kur vinë në opozit. Po, zoti Shpëtim, përveç rënjës së rejtingut të qeverisë aktuale, po përfolet në opinion edhe mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare pas arritjes së çdo lloj marrëveshje me çështjen e emrit. Një gjë të tillë sot e paralajmëroi edhe kryeparlamentari Talat Xhaferi, tha pse jo, nëse është kërkesë të gjitha subjekteve politike dhe nuk i ikim asaj. Sa i përket rejtingut të partive në qeveri, unë jam pak ma konservativ. Ishte një kredit të cilin e fitoi LSDM-ja pas gjithë aty në bombave që u dëgjuan dhe skandaleve, po së që është dhunës 27 prillit e vitit të kaluar, dhe ishte fështire besushme që rejtingu për më pak se një vit të bie në 50%. Duke e pas edhe parasysh faktin që, okej, është trend, që vitin e parë posaçërisht, shumë pak rezultate të prekshme mund të priten, sepse ende ishte një pjesë e mirë e sistemit, qoftë në administratë, qoftë në gjyqësi, në duart e atyre të cilët ishin vendosur nga qeveria paraprake. Mirë po, kësaj duhet i bashkangjitet edhe fakti që qeveria aktuale, si kur erdhi në pushtet, nuk e kishte besimin e plot që në realitet ka ardhë në pushtet dhe që mund të vi në pushtet. Si kur e kishte të pabesushme që edhe i ka fitu zgjedhjet, edhe ishte jo mire përgaditur për ta marrë pushtetin me efikasitet dhe shpejt. Pastaj, disa prej, si të them, jo skandaleve, po politikave ndoshta të gabuara të kësaj qeverie, posaçërisht në aspektin ekonomik dhe në politikat fiskale të Maqedonisë, si ka ndiku, sepse popullata edhe ashtu është e varfruar skajshmërisht, sa që nuk duron me këtë standard të këtij rritje të tatimeve, sepse konteksti i Maqedonisë për cilin ne tani po flasim, është jashtëzakonisht i ndryshëm prej kontekstit të shteteve evropiane ku Maqedonia është në nivelin parafërsisht 1/3 e të ardhënave ose GDP-së mesatares që është në Unionin Evropian. Ju po të flisni në Suedi ose në Danimarkë, ja do të rriten ose ulen taksat, është një gjë normale, por në Maqedoni ku pragu i varfrisë është lëshu shumë, e një pjesë e mire popullatës është ndër këtë prag, të rriten taksat, të rriten edhe mekanizmat për para të shpejta, kjo para e shpejta, para të shpejta asocion në lojrat e fatit, tani kjo qeveri i bani për mes akcizës në karburantet e kështu me radhë, në mënyrë si katalizatore për shpejtoj pak nacin dhe rënjën e rejtingut, e cila do të ishte normale të binte me një lakore matullt, po tani ka ra dukshëm, dhe po them e vetëmja shansë për këtë qeveri, qoftë me zgjedhjet parakoshme ose pas zgjedhjet parakoshme, në zgjedhjet rregullta, për të pas rezultate në kontinuitet, do të ishte kjo zgjidhje e emrit, për shkak se hyrja në NATO, si që kanë të regu praksat edhe me shtetet e fqinsis, Bulgarin, Shqipërin, e kështu me ratë, Malinezi, që nga disa miljarda më spaku në vit, kanë hyrë si investime direkte të huaja në atë shtetë, sa po aderon në NATO. Dhe kjo do të ishte ndoshta një mas e cila do të shpëton të qeverin e këtil dhe alternativa tjetër do të ishte jo e mirë pavarësisht që kur do të mbashen në të zgjedhje parlamentarë. Profesor, në kështu erdhëm edhe nga fundi e emisionit, unë kam vetëm edhe një pyetje të përbashkët për të dy musafirët, si mbas një agjende e cila është shumë aktuale në media,
Thuaj se diku në dekadën e parë të qershorit, diku 11-12 qershor, Maqedonia duhet të marrë ftesën nga NATO-ja, ndërsa me 28 nga Bashkimi Evropian të caktohet data për fillimin e negociatave. Jeni optimist? Mendoni se qershori do të jetë një rrëmbullaktim i përgjithshëm sa i përket sidomos zgjidhjes së çështjes së emrit? Natyrisht gjërat kanë atë afatin e tyre kohore dhe natyrisht se këta biseda tash me pjesëmarrje të Kombeve të Bashkuara, me pjesëmarrjen e ja Komisionit Evropian dhe të faktorëve me ndikim ashtu të themi edhe të Kombeve të Bashkuara, edhe të Unionit Evropian, natyrisht se duhet të gjinde zgjidhja dhe mendoj se ka ardhur koha ma që të bëhet. Gjënë reale, profesor? Maqedonia ka ftesën për antarësimin e NATO nga samiti Bukureshtit i vitit 2008 dhe ajo ftesë nuk është tërhequr asnjëherë, është aktuale sapo zgjidhet çështja e emrit, ftesa do të aktivizohet. Zoti Jashari, zoti Latifi, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në debatin e argumentit. Faleminderit të gjitha. Shkues të nderuar, ndoqët emisionin e Drejt për Drejt, debatin argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.